Se kush ka vjedhur Shqipëri? Një, vetëm Sali Berisha, aja. Berisha. Ta që, Zoti Berisha është një fenomen në gjithë shka. Fenomen politik, social, e kështu. Po mua më pëlqen një histori, një barcolet. Ishte një burrë që dyshonte tek gruaja vet, tek morali të shoqes. Si t'ja bëj këtë pyes, u kujtua për Bejazën. Krye llafazanën e laqes. Edhe kaloni ditë thot, o Bejaze, o kurv, ti kthehet Bejazja. Kujt i thua kurv ti? Po kurv është gruaja jote që shkon me hidraulikun. Po kurv është gruaja jote që kur ka shkuar në ekskursion me shoqet dhe ka ashtusur brigadieri. Edhe mori informacionin nga Bejazja. Nga të smosa një Berishën, nga qaj thot. Bashiv një qik. Berisha, felaj liroj burrin që ja morën peng bandat. Ullë si ju i ka ditët e numrura, do të zëvëndsoj gjafaj. Ta u landë jaris, edhe kishte marrë, kishte për biografi të gjithë, që që mos e nga smoni doktoris, e po e nga smot e angrot. Nuk të le pem, general, pëse se nga smoni doktorin? Një vetë më nëzirë mua të palarët e mija? Ba! Wa! Sofut News!